Edhe unë jam tash më shumë se na me fëmijët tanë. Edhe thoj ke ju launi, unë e këqyri. Kur bëhet, unë e shkoj me juve dikon. Po ajo e shkretë me mërzi, me hapa, me këto me mërzinë e vet, me traumë se edhe djali vllau ty ka dek, çika vllau tani djali motrës Mina, ç'a di që ka inë, do të si djalë shumë nona eme shumë traumë tani na ka këqyrë shumë edhe hallën teme, e krete, baba e miri, edhe ajo ka zënë gjumi. Edhe djali edhe ka inë ujë. Djali jot. Po dhe jemi dhe, edhe nuk ka hup. Ka hup. Uj mëre ka hup, ka, nuk i keni tani sigurimi. Në deti. Po dhe, e çdo plazh ka sigurimin. A kupton, edhe ka inë me njerë, e ka nxënë, e ka nxënë. Po e ka, gjysë dekur gjysë. Djali, to është Ibrahimi. Edhe, që ka ndodhë, tani jo një muj e gjysë ka nejtë që ty Francë në spital, apo jo të thash, apo jetona. Oh. A din është shumë keq. Kur u bë ma mirë, na e kena për Gjenevë. Edhe Gjenevë tani ka nejtë edhe një 5 muj. Edhe ka ardhë veti. A din, po tash edhe që, e që ajo noti, na, a din me më thonë, na kena fobi shumë. Unë e muj me dalë, muj me mu, muj edhe mu, me skalu, me mu shumë me dikon, unë e po tut nëse që ajo noti neve na ka met shumë fobi, a kupton? Not edhe unë e për që to, dje e kom thonë, o, nona e viqit e lope, tane e kom thonë këtina fjalë, mos e jena shumë fobik, jena familje, a kupton? A din sa tani, a din sa e kanë majtë me këto, me këto. Merre të mend, me tregu histori, grujen e ka kap pankreasin, ka prej që ka pas këto zora qorë, që është kjo, ka pas gurt, nuk e di çka. Nidh, Nidh, gurt, po i ka pas shumë të imta. E ju kanë shpërda. Ka mos. Prej asaj që ju kanë shpërda, e ka qitë djalin tem me bo ma herët. Do më thënë ma herët, po pankreas, një gur ka shku pankreas. Pankreas formohet kanceri, mos harro. Edhe pankreasi ju ka bu një kista që kaq, si topi, si bomba. Si bomba. Tash, pereti Zvicra, e thëshin natën mos ha buk, natën mos ha buk, operacion nesër. Vi kjo urgjenca, vetëm që e sallë ka qenë. Një muj e kanë zgjatë, tash unë e kisha djalin nër toke, do më thonë, si kur ura shajni deri Gjakov, nër toke me shku, te djali te gruja. Te gruja, lere gruja, baba e saj spital, Gjenevë, Lozan, kancer, Allah. E kena pru në abuzë atje. Baba em sa po ka dekur, 3-4 muj ma herët, a din, kërët kjo, e tani bas kjo që ka ndodhur me djalin, gruja si u ka lamru, do më thënë, me qinë një të marë. Të marë. Nuk di shumë mërë sa se të këgjo. Ai po na thot mjeku, shkoni kum qu me bo laborator atje. Po, po vjen shumë keq. Laborator, a din edhe aty kur na si jo pa gjallë, nuk di shumë send, a din, edhe ajo thoj ke mua, ai mjeku që ka bërë, a din që ka analiza, thoj, a dini ju për që... Të lutem kontrolloje mikrofonin. Kontrolloj po të ta, po? Po, veç të Po, edhe aty kena shku, a nuk dishim për qa kena shku. Ajo na thoj, a din tash, si burek rutrit, a na nuk dishim që është, jena të prit analiza, a janë mali, a janë beni. Edhe ai po na shën edhe ai mjeku po thot, o do të koftë ju që po kishni. Na s'dishim as gjuhë, as kur gjo, të rrit, për të rrit, për aty kur gjo. Kur kena ka thirë ai mjeku, na mjeku, tha, a nuk dini ju që dita jem është më e gëzuar për ju? Pse? Tha, unë e kum dyshu 99% që ti ke Beni. Beni, Mali. Mali, keq. Tani e ka bo operacion live kështu. Edhe e ka ik që ka. Po a gruaja ime i ka bi 30 copa i ka. Tu, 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 kam mos, kam mos e ka. Ajo është gur, ajo grua është e gurit. Ajo që ka përjetu. Sa merr fytyrën lap. Po, ajo më donë shumë, Bone më donë krenare. shumë. Unë e respektoj shumë ato. Ama unë ku mek si djalë ku mek shumë, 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 shumë ku mek. Thënë, kjo është pikë. Tash, djali vogël tjetri, ki që është 15 vjet, i ka dalë unaza, kështu të din që brapa definohet. Skolioza. Qja, na s'kena përcjell ato, tu pas probleme tona, tu pras. Edhe s'mundet më kthy më, tash po e djalin e kam kështu, atë pak, në anash, në djalin e këtij vogël. Ky malli edhe prandaj këto me not, ku po më thu mu, unë po më qesh trauma. Tani tjetër çka? Pse pse kjo pse natën jam nervozu me Elion, ku më ka çu, edhe pse unë e di iniciativa prej këtin vetë me Zajbat Labinotin, me bëj gare. Unë gjatë luftës Rovec, kom pa, e kam pre gratë ting, king, me pa është mashkull a femër edhe me vra. Unë e kom pa dekun njerëz, unë kom pa trauma shumë. 6 vjet kom qenë, unë 6 vjet kom qenë, kom qenë te psikologu. Eliona është shumë e re, po. s'mundesh me zonë për të madhe. 6 vjet kom qenë te psikologu, çdo mërkure, kurse kom marrë, kom pas hapa, kom pas steroide, steroide shumë, shumë, Nalta. 7 hapa ditë kom pi. Do më thënë, unë ala njerë muj shkoj te psikologu për shkak traumës të luftës. Ti mundesh me më qu kur dush kur bon kur të çele drita, ama natën unë jam shumë trauma. Ala. Mu qatë ditë që ka i nato, qatë ditë që ka i nato, ai te zaku jon, ato e kom pas vlla, vlla kanë e tena. Qatë ditë ka shku me ble, me marr kole, din çka është kole për me patixhan, a din me qatë ditë ka prek mina ku janë serbët ku kanë qitë. Atë sisteme ka qenë më i pasur Kosovë. Ja kanë vrarë burit, ai për ndershmëri çfarë fytyrë ka pas, ka qenë drejtori i hotelit, ka pas firme hoxhat veta. Kur kena dalë këtë ravacion na ka Malisheo me shku, ai shpijes që kanë shku. Atë te ai shpijes Maralia, nuk e di ku i ka thonë, që bes tu ti e marre, ti ki harë këtu me djem të kam të luftu Rahovec. Apo, i s'ka tregu kryes u kthy Rahovec, edhe gjasht vetëm njëri ka met, 10 vetë e kanë vrarë. E kanë vrarë me njerë, baba, me njerë e kanë vrarë tu i këta. I kanë vrarë lagje. Qatë ditë që ka i natë në Kosovë, kreti jena gëzu, kreti mi gëzu, ajo edhe djali të sisteme. Ama kur të zajeme, nuk e keni a ka buk, a s'ka buk, vetë e ka voros me dur të vetë. Do të qatë ditë natën, në këtë gëzum, vetë 14 djali Jonuzi. Më thënë, kur se keni a ka buk, a ka tomël, a ka, nështë s'ka pas për nesër, kryp, ajo kur se keni zonë. Hallës teme, familja Sylka, po. halla jeme, bashkë motra vllavut babës tem, baba eme ka pru but, na i kena pru jashtë, Investiguese. E kanë serbët kur kanë një lagjen e tyne, i kanë thonë, dil jashtë rend. Gore. Kanë dalë, kanë dalë, kanë dalë, edhe djali kësaj ka qenë 10 vjet, Bekimi, ai ka qenë si kanale, a din që, jo, a din që armatizer që qonë kera, Jo, po kanali, Labi. jo, kjo është vërteta, Sylka, Faik Sylka, këta familje, kanal, edhe ata rënë tu dalë, papam i kanë vra. E ky brapa babës vet, profesor ka qenë e qerim Sylka, edhe baba babës ka ra kanal. I vetmi ky ka pshtu, ama këta që kanë qenë podrum, këta kanë gjujt bomba, kanë kujtu se këtë kanë dekë mrenda. Po kanë me gjallë. Tu i ka alla jeme me djalin e vogël e me këtë djalin tjetër, alla jeme ka pa burin edhe kunatin, edhe... Të e vra. Jo, ato vra, po i kanë përshit. Edhe ka pa kush, e kanë kallë. A kupton? Tani alla jeme tu ik, qika ju ka ik tjetër ku nuk ka ditë ku e ka qikën, kjo ka ik me dy djem në Ostrozu. Tani jena bashku në Ostrozu, bashku tani kena ik Malishim, kena nejtë te familja Refki Hoti, Ruzhdi Hoti, tani kena shku në Përbisht, familja nuk e bajmë me cilë, falenderoj shumë, tani kena shku Rugov. Rugov kena nejtë te të zaku jem Nasip Thaçi, edhe aty jam taku se gruaja jeme ka gjyshe ka dek, po gruaja jeme ka gjyshën prej Rugovtasit, familje Godenve, Rusta. Por gjysha e ka dek e re, e u martua pet, a din ky gjyshi në grues teme, po kanë shku te gjysha që ka dek Rugovtasit. Edhe na, edhe jam taku aty me gruan teme, o sa gëzimi i madh. Edhe neve na kthy Rahovec. Kur u shkry lufta, e morën, kanë marrë serbët, edhe babën teme kanë Bella Cark, Fortes, na kanë dhënë tomën serbët, me na mashtru në televizione. Tomti. Tomën na kanë dhënë kinse televizione, edhe me tregu botës që serbët janë të mira. Eja në dhomën e Në rrëfimit. hymje të Rahovecit, në hymje të Rahovecit, na ka marrë Dragani Trajko, baba. Gjakovës. Jo, Trajko ka bu masakër edhe Gjakov, Gjuro. Gjura, Trajko, Markovici, po, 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 ka bo. E Trajko, na kena qenë 20 veta me Golf Nish, është në Euronews aty që kena inë, edhe kena qenë halla, gjyshi, buri hallës tjetër. Sa vjeç u kon babi jot? Ka 30 vjetë. Ka 30 vjetë, ka qenë shumë i pasur. Ne, na kena u për një ditë, në 17 korrik 1998, kur u bo lufta radhes, na kena pas, domethënë, 4 magazina, vlera ka qenë gati 1 milion markë. Kera, kamione, krejt ajo u koll, krejt kjo është për një ditë. Do të kur është dikush i pasur për një ditë, ka. Aty, më thënë, aty ka ardhë Trajko me një pancir. Edhe ka thonë, ti ta kam emër që i ki ndimu UÇK-s, edhe të kum shku të shtëpia jote të kum pa shkrime. Edhe ma kanë marrë, tha, a dinin dikush me gra kerin? Thash jo, për me shpu, shpëtu babën. Tha, lene kerin këtu, babën, Ibro. E kanë rre para neve, e kanë dhënë raki kështu me pivezor, me një, me një karik, edhe e kanë rre me shumë, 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 nuk ishte ma keq. Unë e kum pa edhe dekur aty anash, më thënë, shumë dekur. E këtu kum marrë shumë trauma. Edhe tani babën tem, dy jave e kanë majtë Rahovec. Mas dy jave e kanë gjujt jashtë. Kise i dekur, a din? Po dikush e ka gjetë me kulic. Edhe e ka pru te shpia. Kur e kanë pru te shpia, mas dy ditë u kthyen, dy, tre ditë. Se ka di që është Ibrahimi, një, një, një Rahovec. Mas dy dite, më ka thonë, që ku ke pare, shko, autobusi, punoj ka autobusi, ai shtetit, Prizren, edhe ik. Nuk do e keme marrë kërkush mu autobusi 15 e gjysë. Edhe një gruja, ka deka e hajde, e trashe, më ka thonë, unë e bëj majë në bre vetëm këtë djalë të shpo, shpëtoa, sa e kish ke vizë sezonale, Austri. Edhe jena nis ka Serbia, Serbia, Ungari, Ungari, ku mes 22 orë për me shku Austri, 22 orë. Edhe kena hasë ushtri ungareze për para, po kanë qenë të flejtë, s'na kanë pa, një 20 familje, 20 veta. Ku mri Austri, Austri, Gjermani, Gjermani, qatë ditë që ku mri Gjermani, nesër ku nis me punë. A, gjatë. Ilti ka qenë 60 kg, unë 45 kg, punojshe. Babën tem mas 2 jave, 3 jave, që, që kanë lishu, kanë një që është gjallë, sërë, më thonë, policia, e kanë marrë e kanë çu Nish. Në burg. Burg Nish, Smederevo, në Brisht, nuk e di. Edhe une, kur kom mri Gjermani, baba im ka punu me dhëndrin e Armend Rexhepagiqi, për kontingjente me pru, për shembull atëherë kur ka qenë Jugoslavia, ki pa, ki pa tjetër me bu kontingjent me pru një mall prej Bullgarisë, prej Turqisë, prej Greqisë, prej Turqisë. A din me pru, ki pa, edhe ai ja bëjke kontingjente. Edhe une rastësisht i kom thënë gjyshit, a ke mundësi me ma dhënë numrin? Të abi. Numrin me dhënë nënës teme, abë e thiri, abës, edhe ma ka dhënë numrin e Gjorgjit. Dhënë të shala është gjallë, dhënë të erë me gjyshit. Edhe ja kom lyp, kom thënë, Ibra, Ku është Ibra? Thash, unë s'di, a din, e folke shqip edhe boshnjakisht. Se është malazez, nuk është serb, malazez i... Malit Zi. Po, po, Gjorgj, që shqiptar, më thonë, edhe, edhe tha, ku është, thash, unë s'di, a mund është ti me dit? Mas, tha, një javë javë në kohë, 24 orë, a dy ditë më ka telefon. Telefonon axhës, Gjermani. Tha, i është në Nish, tha, po lypi 100.000 marka. Mi thonë që kjena ato pare, na i kishim ato pare, ma vranë gjyshin. A din. Edhe i thash na i Shumë mirë prej. Ama 50.000, 50.000 tash i kjena te, unë jam, unë nipi jam është kardiologu më i mirë gati Kosovë. Po, i ka Riza bra, Riza Abdullah. Riza shumë i njohur. Edhe i thash, dëgjo, na i kena 50.000. Po, moment që ju e bini në Sarajevo, unë të them ku i ke. A ki besim të është e na? Tha, ma, bre, tha, unë e ka po s'jam pare për të njëjtë mu. Tha, Ibra po du me shpëtu, po lipi. Edhe tha, na le të foli me ata. Kur ka foli, tha, po pranojnë edhe 50.000. Edhe i kom thonë në abës tame, thash, merre Zikën, djalë t'axhës, merre, thash, hallën, dutije, thash, nisuni për Sarajevo. Po pare s'kena, thash, axhë, Milaimi, ju qënë. Po qysh, thash, Sarajevo, thash, merrni, edhe e kanë gjetë një, e kanë gjetë një lidhje, da e babës pa të qanë, se unë jam stërnipi shë, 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 Shëmedinit, stërnipi. Sepse gjysha jem është familja e tyre. Tash i bjen stërnipi, edhe në tamam tokë Sulejmani që që është. Edhe e, axhë e ka çu tani Sarajevo para diqysh, po më dëgjon? Edhe kur u bë puna, ky kur kanë mri, s'ka mujt me njoh babën tem. Nëna jeme s'ka mujt. E kanë çarmatos, më thonë e kanë sakatu. Vetëm sa ka mri ky në Zvicër, mjeku i ka thonë, ti s'ke jetë më shumë se 2 vjet. Për të tu, prej torturave. Torturave. Baba thoj ke 50-100 metra në tokë. Tokë, edhe ujë deri këtu. Ujë deri këtu. Moment që të rrafsh, na rrafshin të, krejt na preshin, tak, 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 me cingare, krejt na djegshin, krejt, ti u alivanojsh, apo, po, uj, apet u kthefshin. Se uj, a din, dhe më thënë, nuk ka tortura, rryme, krejt këtë mi ka përmend, dhe më thënë, ka, këtë ka shkrujt me një, me një, e kam, a din, krejt atë librin, krejt që ka shkrujt, a din, krejt çfarë tortura, kushte, krejt, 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 a din, i ka bajt. Edhe, vetëm sa ka, sa, sa u bo, sa u bo në, në fillim të vitit 2003 ju ka, ju ka shfaqë dy në kthiz veza e madhe. Që shka të mjeku për fillimin, më thënë, ku i kanë re ato, edhe ai me 7 tetor ka dhënë shpirt në orën 1 e 5 minutës. Edhe na s'kena pas as letra, nëna e me 37 vjeçare, as letra, as kush, kena pru, kufomën e që. As shpi s'ku pas, Kosovë, a kena prejtë të për akë. Të për, të për ku fletë miqtë, Rrejmë ka fletë të zeme. Dërsa që jam ka thënë, Abdyli, të me të pa dhe njërë me fletë miqtë, kur së voli. Unë jam bullizu për nonën, ka thënë nonën e ke, ta nëse zeza, nona jam ka rritë, të ka rritë, faqe bardhë. Jam bullizu, nona po të kalu me këto, me këto, ta në zeza. Shumë, shumë ku me këto, shumë. Tani motra, tani vllau, shumë, shumë, shumë ku me këto. Ku marit mi po letra kretve, ku marit mi po shpia kretve, kret, shumë, shumë. Hajde, më shafi. Po. Të më thënë... Bënë labë i mirë, ose bënë labë i keq. Kur del për këtu shkipe... Ose bënë labë i keq. Nuk jam i keq, po luaj po bëjë. Nëse bënë lojën e keq, labi. Po... S'ja vlen. Po do të tentoj... S'ja vlen. Po, e di. Më jam shumë djali. Unë thellësisht e di që ti je shumë i mirë. Më i mirë që mendon.